Koronavirusi merr jetën një tjetër pacienti në spitalin infektiv, duke çuar në 43 numrin e viktimave, 53 raste të reja u zbuluan në 24 orët e fundit, por ministri Amana Sterliu thotë se nuk do të kthehemi në izolim dhe kërkon respektim të masave. Shqipëria ka hapur kufit ajror, avionet e linjave mund të nisen prej të hënës nga Rinasi në varësi të rregullave të vendeve pritëse, ndërsa Malizi vendos të mbyll kufit në Shqipërinë dhe të lejojë vetëm ata që kanë përgjigje negative nga testi. Socialistët deklarojnë se Komisioni i Venecias u dha të drejtë për betimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe lajmëron futjen e ndryshimeve në kushtetut, por demokratët thonë se Venecia faktoi synimet e qeverisë për të hapur institucionet. Viktor Marku ka kyçur gojën para prokurorëve në Tiranë, i arrestuar në Maltëzi si autori i vrasjes së Kuran Billës, mohon të ketë lidhje me ngjarjen, por nuk pranon të japë sqarime. Nipi i tij akuzuar si bashkëpunëtor përballet nesër me gjykatën. Në Serbi votohet të dielën për të zgjedhur qeverinë e re, sondazhet i japin fitoren partisë së presidentit Vučić, ndërsa një pjesë e opozitës i ka bojkotuar zgjedhjet. Shanse edhe për partitë shqiptare të Luginës së Preshevës që kandidojnë me një listë. Në mbrëma dhe mirë se vini në lajmet e orës 19:30 këtu në Klan, do të jemi bashkë për të njohur tani gjërësisht në zhvillimet kryesore. Ka shkuar në 43 numri i viktimave si pasojë e koronavirus në vendin tonë, ndërsa gjatë 24 orëve të fundit si pasojë e testeve që janë kryer kanë rezultuar edhe 53 raste të reja. Koronavirusi vijon të shënoj jetë humbura, duke e çuar në 43 totalin e viktimave të kësaj pandemie në vendin tonë. Në 24 orët e fundit, një 70 vjeçare nga Durrësi ka ndëruar jetë në spitalin infektiv, me gjithë mjekimin intensiv dhe për kujdesin e mjekëve. 70 vjeçarja e prekur nga COVID-19 vuante nga një formë e rëndë e leukozës. Në 24 orët e fundit, rastet e reja me koronavirus janë shtrirë në disa qytete. Për herë të parë të infektuar ka edhe në përmet. Janë konfirmuar 53 raste pozitive, kryesisht raste të reja, si dhe kontakte të rasteve konfirmuar më parë pozitiv. 26 të prekur në Tiranë, 6 në Shkodër, 5 në Krujë, 4 në Vlorë, 3 përkatësisht Fier dhe Pogradec, 2 Kukës dhe Lezhë, 1 rast në Durrës dhe 1 rast në Përmet. Problematike mbetet situata në shërbimin infektiv. Vijon të ketë shtrime të reja të qytetarëve që kanë nevojë për trajtim spitalar, duke përfshirë dhe moshat e reja, 30-40 vjeç. Aktualisht në shërbimin infektiv po trajtohen 63 pacientë, 7 prej tyre në terapi intensive dhe 2 të intubuar. Me shtimin e rasteve të reja, në rritje ka ardhur edhe numri personave aktiv që rrezikojnë të përhapin infeksionin nëse nuk izolohen. Aktualisht janë 722 të sëmurë me COVID-19, kryesisht në Durrës, Tiranë dhe Shkodër. Dërsa një konsultore është mbyllur në Pogradec, pasi aty një mjeke dhe 2 infermier rezultuan pozitiv me COVID-19, konsultoria ka 11 punonjës, por 8 të tjerët rezultuan negativ ndaj tamponit. Megjithatë, edhe ata janë të vetë karantinuar, dyshohet që njëra prej infermierëve të jetë infektuar në një nga maternitetet e kryeqytetit gjatë kohës që ka vizituar vajzën e saj, por epidemiologët nuk përjashtojnë mundësinë që infeksionit ketë ardhur nga një qytetare nga Tirana, e cila ka shkuar në konsultorin e Pogradecit për të vizituar fëmijën e saj. Autoritetet e shëndetit publik janë duke verifikuar dhe kartelat klinike të nënave dhe fëmijëve që kanë marrë shërbim në konsultore gjatë ditëve të fundit. Por nuk do të ketë një rikthim tek izolimi. Kjo garanci vjen nga ana e ministres së shëndetësisë Amana Sterliu. Ajo ka dhënë një intervistë për televizionin Klan. 10 mjek, infermier dhe pacient u infektuan me koronavirus brenda mjediseve të qendrës spitalore universitare Nën Tereza nga një infermiere. Referuar kësaj situate, Ministria e Shëndetësisë Amana Sterliu në një intervistë për televizionin Klan pohon se ky fenomen nuk është i pazakontë. Duke qenë spitalet vendet e ekspozuara, është një fenomen që ka ndodhur edhe në vende të tjera, pra ku ka lindur një infeksion i cili më pas për arsye të hetimit epidemiologjik të masave që janë marrë, është ndërprerë në kohë. Ministria kërkon nga bluzat e bardha në mënyrë kategorike të përdorin masat mbrojtëse gjatë ofrimit të shërbimit. Mjekët, infermierët i disponojnë të gjithë materialet e mbrojtjes personale dhe ajo çfarë duhet është vetëm zbatimi i protokolleve
kontrolleve të sigurisë në këto spitale. Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza ashtu si edhe 42 spitalet e vendit do të vijojnë të japin shërbim për çdo pacient, ndërsa testit për koronavirus do t'i nënshtrojnë vetëm ata që kanë simptoma. Kur një pacient i cili kërkon të marrë një shërbim shëndetësor, por ka simptoma dhe është i dyshuar për COVID-19, atëherë ati merret tamponi, vendoset në një dhomë të izoluar me një staf të dedikuar i cili është i veshur dhe më pas përgjes tamponit vijohet me shërbimet e tjera. Në një epidemi, çdo rast që vjen përballë duhet menduar që mund të jetë rast që mund të mbarë COVID-19. Ndaj, përgjigjja është vetëm masat e mbrojtjes personale. Kthimi në izolim është një opsion që nuk mendohet nga Komiteti Teknik, por forcimi i rregullave dhe shtimi i kontrolleve po. Kthim mbrapa nuk do të ketë, por do të ketë një kontroll të shtuar në të gjitha nivelet, duke shtuar inspektimet në terren nga gjithë task forca anti-Covid dhe gjithashtu edhe në spitalet tona për të mos ulur në asnjë moment vigjilencën. Për ministren e shëndetësisë, shtimi i rasteve menjëherë pas heqjes së kufizimeve lidhet me mos respektimin e masave anti-Covid, ndaj edhe apelon që të gjithë të jenë më të kujdesshëm. Malizi ka vendosur ta mbyllë kufirin me Shqipërinë për shkak të rritjes së numrit personave të infektuar me COVID-19. Në Malin e Zi mund të kalojnë vetëm ata persona të cilët e kanë kryer tamponin dhe kanë dalë negativ gjatë 48 orëve të fundit. Autoritetet malazeze vendosën këtë të shtunë për rimbylljen e kufirit të Qershor me Shqipërinë për shkak të përkeqësimit të situatës me COVID-19. Lajmi u bë i ditur nga Ministria Jone e Punëve të Jashtme, ku sqarohet se vendimi i vendit fqinj u bazuar tek numri i aktivit të infektuarve, që në Shqipëri e kalon limitin për 700 personash. Nga mesnata e së shtunës në territorin e Malit të Zi lejohet hyrje tranzit vetëm për ata shtetas që do të paraqesin në kufi dokumentin e testit të bërë brenda 48 orëve, ku rezultojnë negativ. Po ashtu, nga ky kufizim përjashtohen udhëtarët që janë personel shëndetësor, diplomatët, ushtarakët, personat që kryejnë transportin e mallrave dhe ata që kanë nevojë për mbrojtje ndërkombëtare. Autoritetet malazeze vendosën të rishikojnë listën e vendeve që mund të futen në territorin e tyre, pas dyshimeve se virusi u importua sërish nga jashtë, ndërkohë që prej 30 ditësh ata shënonin 0 raste. Ky regjim i ri është i vlefshëm deri në një vendim të dytë nga njësia operacionale e krizës në Malë të Zi dhe vlen gjithashtu për shtetasit nga Kosova, Bosnia, Italia, Izraeli, Turqia, Polonia, Rumania dhe Ukraina. Ndërsa nga data 22 qershor pra nga e hëna, Shqipëria do të rihap transportin ajror të udhëtarëve, kjo sipas rregullave që lidhen edhe me vendet pritëse. Duke nisur nga e hëna e ardhshme, Shqipëria do të rinisë fluturimet ajrore me të gjitha vendet ku lejohet lëvizja. Njoftimi zyrtar u bë i ditur nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, sipas të cilës fluturimet nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasi do të kryhen në masa të rrepta sigurie për të frenuar përhapjen e COVID-19. Vendimi u mor pas rekomandimit të dhënë nga Komisioni Evropian për të hequr kufizimet e udhëtimit me Shqipërinë dhe vendet e tjera të Ballkanit nga data 1 korrik. Kështu, përgjatë javës që nis nga 22 qershori, operatorët e transportit ajror në Rinas duhet të marrin masa për të mundësuar rezervimin e fluturimeve, sipas skedulimit, por vetëm për vendet ku lejohet lëvizja. Nga shoqëritë ajrore kërkohet zbatimi i protokollit të sigurisë për të garantuar shëndetin e udhëtarëve. Po ashtu, ata do të jenë përgjegjës për të informuar pasagerët rreth kufizimeve të mundshme për fluturimet nga Rinasi drejt destinacionit të synuar. Ndërkaq, përgjegjës për monitorimin e këtyre masave është Autoriteti i Aviacionit Civil. Më shumë se 150.000 persona infektohen në një ditë të vetme në të gjithë globin, sipas të dhënave të OBSH-s duhet që të ketë akoma më shumë vigjilencë ekstreme. Pandemia e koronavirusit ka hyrë në një fazë të re dhe të rrezikshme. Paralajmërimi vjen nga Organizata Botërore e Shëndetit, e cila thotë se rastet e reja me COVID-19 në vetëm një ditë në nivel global janë mbi 150.000. Kreu i OBSH-s tha se virusi është ende vdekjeprurës. Bota është në një fazë të re dhe të rrezikshme. Virusi ende po përhapet me shpejtësi. Ende është vdekjeprurës dhe shumica e njerëzve janë akoma të ndjeshëm. Ne i bëjmë thirrje të gjitha vendeve dhe të gjithë njerëzve që të ushtrojnë vigjilencë ekstreme. Kurba e infeksioneve duket se ka nisur sërish ngjitjen edhe pse pjesa më e madhe e vendeve kanë lehtësuar masat anti-Covid. Sipas raportit të OBSH-s, rastet e konfirmuara me COVID-19 në të gjithë botën arriten në 8.385.440, kurse numri viktimave ka shkuar në 450.686. Shtetet e Bashkuara vijojnë të mbeten vendi më i goditur nga pandemia me 2.2 milion të prekur dhe 119.086 fatalitete.
Pas tyre vjen Brazili me mbi 1 milion të prekur dhe 49.000 viktima, më pas Rusia me 576.952 raste të reja dhe mbi 8.000 të vdekur. Dhe pavarësisht se ndodhemi në këtë situatë ditën e sotme, më shumë se sa në ditët e kaluara, plazhet kanë qenë të mbipopulluara. Kjo është shtuna e parë që nga hapja e sezonit turistik ku Bregdeti i Durrësit duket më shumë i frekuentuar nga pushuesit. Ky çift nga Kosova dhe këta 2 banorë të Durrësit që prej një jave janë bërë bashkë për të kaluar disa ditë plazhi. Pavarësisht rritjes së numrit të infektuarve, ata shprehen se nuk janë të frikësuar nga Covid-19. Dje kanë dezinfektuar dhe plazhin këtu, po dalim frikë s'kemi as pak. E marrim distancën shumë, kur dalim në publik ma tepër i vnojmë maskat, dezinfektojmë durt. Këtu ka hapësirë mjaft. Aty nuk kemi rrezik, as panik. Unë s'kam frikë fare. Deti, dielli, shnashin njerëzit. Shqyr që o bë Japon që mi heshat lanët. Fundjava ka sjellë ndryshime edhe në Bregdetin e Vlorës, ku pushuesit gjithashtu ishin më të shumt. Këtu qytetarët e shohin të domosdoshme respektimin e rregullave të sigurisë. Po distanca është edhe ne të respektojmë rreth 4 metra larg. Plazhet në vendin tonë janë hapur që në javën e parë të qershorit, por pavarësisht kësaj numri i pushuesve ka qenë i pakët. Jemi tek politika, janë socialistët ata të cilët thonë se Komisioni i Venecias u dha të drejtë atyre sa i përket çështjes së betimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe se për këtë arsye ata do t'i fusin ndryshimet në kushtetutë. Si për çdo dokument në gjuhë të huaj, edhe për 2 opinionet e Venecias, reagimi palëve është i ndryshëm. Ilir Meta i shpalli fitore të institucionit të tij 2 rekomandimet për gjykatën kushtetuese dhe atë për ligjin për mediat online. Të njëjtën gjë bën dhe socialistët një ditë më pas. Nuk kemi kohë për festa tifozësh të kategorisë 3. Leximin që ne i bëjmë opinionit të Venecias, ai që ka dhe ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës, çuarja përpara e reformës drejtësi. Kush feston se ka penguar çuarjen përpara të reformës drejtësi, shkoni pyetni atë. Kush ka tentuar të pengojë reformën drejtësi, besoj edhe përmes këtij raporti, opinioni ka marrë përgjigjen e duhur. Taulan Balla deklaroi se Venecia i dha të drejtë shumicës për nevojën e një mekanizmi për ceremoninë e betimit për anëtarët e gjykatës kushtetuese dhe përcaktimi i tij të vendoset në kushtetutë. Për këtë ai thotë se s'do të humbasin kohë dhe i kërkojnë opozitës parlamentare të bashkojnë votat dhe të miratojnë ndryshimet kushtetuese. Shtri dorën e bashkëpunimit për të gjetur sa më shpejt modalitetet dhe mekanizmat parlamentar për të adresuar. Socialistët nuk do të humbasin kohë edhe për ligjin e paketës anti-shpifje dhe do të përfshinë në këtë ligj rekomandimet e Venecias, por nuk do të tërhiqen prej tij. Venecia është shumë e qartë për të garantuar një depolitizim, mjaft më me kompromise politike. Sa i takon shkarkimit të Ilir Metës si president, Balla deklaron se ky nuk është një qëllim në vetvete i socialistëve, sako që dhe gjykata kushtetuese që ka fjalën e fundit nuk është ende funksionale. Por opinionet e Komisionit të Venecias në lidhje me gjykatën kushtetuese dhe paketën anti-shpifje lexohen ndryshe nga Partia Demokratike. 2 opinionet e fundit të Komisionit të Venecias për gjykatën kushtetuese dhe paketën anti-shpifje për opozitën janë një shuplak direkte ndaj kryeministrit Edi Rama. Nënkryetari demokratet Mont Spaho gjatë një deklarate për mediat theksoi se Venecia faktoi përpjekjen e kryeministrit për të kapur gjykatën kushtetuese dhe për të goditur median e lirë. Me vendimin e vet Komisioni i Venecias e faktoi synimin e Edi Ramës për të kapur çdo organ të sistemit drejtësisë, duke i grabitur presidentit të drejtën kushtetuese për emërimin e anëtarëve në gjykatën kushtetuese. Gjithashtu Partia Demokratike vlerëson se edhe vendimi i Parlamentit Evropian për 15 kushtet përpara nisjes së negociatave provoi se me Edi Ramën shqiptarët vetëm humbasin kohë të çmuar. Të premten Komisioni i Venecias hodhi poshtë paketën anti-shpifje, ndërsa i dha të drejtë presidentit për debatin për gjykatën kushtetuese. Në Sukth, një zonë e cila pësoi dëmtime nga tërmeti i 26 nëntorit, ka nisur puna për rindërtimin. Shohim se çfarë po ndodh aty. Shkolla 9-vjeçare e Sukthit është një nga 4 objektet arsimore në këtë njësi që do t'i nështrohet të rindërtimit të plot. Vetë kryeministri ka vendosur si afat datën 26 nëntor të këtij viti për të përfunduar ditën kur mbushet një vit nga goditja sismike që i ktheu me qindra banesa e objekte të tjera publike e private në të pabanueshme. Në 26 nëntor duam të hapim derë. Ministri i rindërtimit Arben Ametaj
zgjodhi t'i jap një dorë personalisht, si shembull ky se angazhimi do t'jetë maksimal që t'kapen afatet. Ameta i lajmëron se brenda javës së ardhshme, Bashkia e Tiranës dhe Fondi i Zhvillimit do të hap tenderin për ndërtimin e banesave individuale. Por edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, ka folur për procesin se si po kryet puna për ndërtimin e banesave të dëmtuara nga tërmeti. Të gjitha shtëpitë e dëmtuara nga tërmeti i shtatorit në kryeqytet tashmë janë rikonstruktuara por rindërtuar nga e para. Kjo u bë ditur nga kryebashkiaku Veliaj, teksa i dorëzoi çelësat e shtëpisë familjes Rushi në Zallher. Për më pak se 10 muaj mbyllëm gjithat shtatorit, gjatë gjithë verës punojmë non-stop. Kur optikin me pushimin e të kemi rikuperuar dhe i pjesë madhe të nëntorit, edhe këtë vit sa më shumë familjet janë fut para datës 26 nëntor, dhe pastaj ne do fillojmë edhe me pallatet që sigurisht do marrin pak më shumë kohë. Kryebashkiaku tha se tashmë po punohet për rikuperimin e banesave që u dëmtuan nga tërmeti i nëntorit. 3.000 familjet e para kanë gati pagesat dhe po ashtu 200 shtëpi do të rindërtohen. Dua t'i ftoj qytetarët që kanë dalë emrin në listë të paraqiten ke njësitë administrative për të tërhequr çekun ose në post ose në llogarinë e tyre bankare. Do vazhdojmë me këtë ritëm nga 3.000 derisa të kemi mbi 10.000 familje që do marrin pagesë kesh për apartamentet dhe shtëpitë e dëmtuara në Tiranë. Mbi 800, çdo javë nga 200 do lidhin kontratat me kompanitë që pastaj do bëjnë shtëpitë e reja. Velia i falenderoi të gjithë ata që u solidarizuan dhe adoptuan nga një shtëpi, teksa shteti përgatitet për banesat e tjera që do të rindërtohen së shpejti. Viktor Marku, i arrestuar si personi që ekzekutoi e Kuran Billën, nuk ka pranuar që të flasë përballë hetuesve. 34 vjeçari, i cili u ndalua një ditë më parë në Maltezi, ka refuzuar të përgjigjet pyetjeve të bëra nga hetuesit. Viktor Marku, i arrestuar si autori kryesor për ekzekutimin e 40 vjeçarit Hekuran Billa, nuk ka pranuar të flasë përballë hetuesve. Edhe pse është marrë disa herë në pyetje në lidhje me ngjarjen, ai ka deklaruar se do të flasë vetëm në prani të avokatit, por në një tjetër moment. 34 vjeçari u arrestua një ditë më parë në Maltezi, pasi u shpall në kërkim policor si autori dyshuar i vrasjes së ndodhur javën e shkuar te komuna e Parisit. Aktualisht ai po mbahet i izoluar në ambientet e drejtorisë së policisë në Tiranë. Hetuesit kanë dyshime se Marku është personi që ka vrarë Billën mbrëmjen e 11 qershorit, pasi ky i fundit kishte ekzekutuar në 2006 në vëllain e tij në Angli, Prel Markun. I arrestuar për këtë ngjarje qëndron edhe Sebastian Mali, nipi i Viktor Markut, që dyshohet se ka ndihmuar dajën e vet për të realizuar vrasjen. Sipas hetuesve, Mali ka vëzhguar lëvizjet e Billës pranë komunës së Parisit dhe më pas ka informuar autorët. I riu do të përballet mëngjesin e së dielës me gjykatën, pasi prokuroria ka kërkuar ndaj tij masën e arrestit me burg, edhe pse ai ka mohuar akuzat. Burime nga grupi hetimor bën me dije se për këtë ngjarje janë në kërkim edhe 3 persona të tjerë, që dyshohet se kanë ndihmuar autorët të kryejnë vrasjen dhe më pas të largohen nga vendi i ngjarjes. Në drejtim të një biznesmeni është qelluar me armë, por nuk kanë mbetur persona të lënduar. Ngjarja ka ndodhur pasditën e djeshme në qytetin e Bulqizës, kur Feruzan Sheu qelloi me breshëri në drejtim të biznesmenit Gëzim Balla. Sipas policisë, biznesmeni është paraqitur në polici dhe ka bërë kallëzim, duke deklaruar se është telefonuar dhe kërcënuar për vënie gjobe nga një person i cili kërkonte 10.000 euro. Biznesmeni është shoqëruar nga policia në vendin ku do të bëjë shkëmbimi parave, por autori, i cili ishte fshehur 500 metra më tej në një shpat mali, pasi ka parë biznesmenin të shoqëruar nga policia, ka qelluar me armë dhe është larguar. Do të shohim tani se cilat janë zhvillimet më të fundit që vijnë nga Serbia. Aty do të ketë zgjedhje të dielën dhe në këtë mënyrë Serbia bëhet edhe vendi i parë që zhvillon zgjedhje pas pandemisë. Presidenti Aleksandar Vučić dhe partia e tij duket se e kanë të sigurt fitore në zgjedhjet parlamentare që mbahen të dielën në Serbi. Parashikimet flasin për një shumicë mbi 60% në një kohë që opozita kryesore nuk do të marrë pjesë në to. Shumë parti të tjera pritet mos e kalojnë pragun prej 3%, që nevojitet për të futur në parlamentin me 250 vende. Aty mund të futen edhe radikalet e të dënuarit për krime lufte, Vojislav Šešelj. Partitë shqiptare të luginës së Preshevës kandidojnë në këto zgjedhje me një listë të përbashkët, që ka rrit shanset e përfaqësimit të tyre në parlament. Kosova duket një pjesë e rëndësishme e këtyre zgjedhjeve, edhe pse nuk ka zënë një pjesë të madhe të fushatës. Në Serbi flitet për një marrëveshje të mundshme, çka do të kërkojë ndryshim të kushtetutës dhe Vučić mund ta ketë më të lehtë nëse do të fitojë shumicën absolute.
Analisti Dushan Janjic thotë se në Washington pritet firmoset një memorandum bashkëpunimi, edhe pse asnjëra palë nuk u ka kthyer përgjigje letrave të Trump. Kjo metodologji është që të ketë deklarata dhe letra mbi qëllimet, por nëse do të ketë marrëveshje politike, maksimumi do të jetë që të dyja palët janë pajtuar për zgjidhje pa penguar njëra tjetrën. Edhe analisti dhe profesori Dejan Miletić nuk pret që të njihet Kosova shumë shpejt. Ajo që është e rëndësishme është se ekziston një vullnet i mirë nga Beogradi dhe Prishtina dhe Tegrene dhe Amerika shohin një qëllim për të krijuar një dimension konstruktiv. Rreth 6.7 milion shtetas serb kanë të drejtë vote në zgjedhjet lokale dhe parlamentare. Serbia mund të vazhdojë bisedimet pasi zgjedhjet për president nuk mbahen këtë vit. 40.000 shqiptar me të drejtë vote janë në Serbi, në luginën e Preshevës, ata janë të bashkuar në një listë, por Hidroseferi na jep më shumë detaje. Gjevat Demiri është punonjës i shtëpisë së Shëndetit në Preshev. Jeta për të në jug të Serbisë është më e lehtë pasi të paktën është i punësuar për dallim prej 70% të bashkëqytetarëve të tij. Një pjesë kanë dilema për ndikimin që mund të kenë shqiptarët në parlamentin e Beograd, por votën do ta japin për listën e bashkuar të partive të këtueshme. Deri tash, unë personalisht s'kum vrejt ndonjë ndryshim pozitiv përsa i përket kësaj, pasi që deputet që kanë përfaqësuar Preshevën më herët nuk kanë qenë të zhurmshëm, nuk kanë qenë të zëshëm. Familja ka edhe një dilemë tjetër, pasi vajza e tyre ka përfunduar shkollën e mesme, shqip në Serbi ka pak mundësi të studiojë dhe largimi nga kjo zonë është i pashmangshëm. Pika kyçe që na prekupon në shkollimi, pasi që nuk ka në gjuhën shqipe. Këtu shqiptarët kanë bojkotuar zgjedhjet për dekada me radhë në një masë të madhe. Votues shqiptar janë mbi 40.000 dhe kanë rastin të përfaqësohen më fuqishëm si të bashkuar Hidroseferi të Klan Preshev. Për zgjedhjet që mbahen nesër në Serbi ka patur një reagim edhe nga ana e kryeministrit Edi Rama. Ai uron për një pjesëmarrje të lartë në zgjedhje dhe mbështetje masive për listën e Luginës së Bashkuar. Bashkimi i votës për Luginën e Bashkuar fuqizon zërin e shqiptarëve dhe jep forcë përfaqësuese, një bashkësie që meriton më shumë, shkruan Rama. Kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, i ka kërkuar pas ditën e sotme Këshillit të Përgjithshëm të LDK-s të votojë për shkarkimin e kryeparlamentares Vjosa Osmani nga detyra e nënkryetares së kësaj partie. Në letrën e Mustafës propozohet që Osmani të largohet nga posti nënkryetares së partisë si dhe si antare e kryesisë. Në vend të saj propozohet kryeministri Abdullah Hoti. Shkak sipas Mustafës janë qëndrimet që ajo ka mbajtur kundër qeverisë së re. Antarët e Këshillit të LDK-s janë duke votuar online dhe pritet që mbrëmjen e sotme të publikohen edhe rezultatet. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Seriali Çukur është në vijim dhe Klanifornia në orën 21. Qëndroni më tej me ne.